Po shëllit është, këto do përcaktoj ligjeri. Se që ta është, koncept dokumenti është miratu, në koncept dokument nuk është i përcaktum qmimi, por është i përcaktum objektivi që të ullet kostoja. Do të shruzohen përvojat e shteteve në rajon. Në ratë por, përvojat e Republikës e Maqedonisë, e cila ka realizu një proces të e sukseshëm të legalizimeve. Po ashtu dhe Republikës Kroacisë, naturisht dhe Republikës Shqipërisë, por do të zgjidhet modeli i cili do të ketë kostën më të ullët. Shqoni, dhe do të unë e theksova, parimi themelor është të mos rënojmë, të provojmë të rënojmë sa më pak. Por edhe ligji aktual, por edhe ligji ri që do të miratuat me sigurisë do të parashë procedurat edhe të regjistrit për rënime. Dhe do të ketë edhe ndërtime të cilat me sigurisë do të jenë në zonat të tila, me veçorit të tila, të cilat do tjetë vështirë që të legalizohen. Dhe në këto situata, atëherë, ne duhet me sigurisht që të impunojmë nevojen që ato standarde, kriteret që mund më ndojë se në ratë parë do të kanë bojnë me sigurinë e jetës e qytetarëve në ato objekte ose në objektet për rreth një farmjurë të mbrohen. Dhe në qësë është nevojshme edhe objekte do të rënohen, por do të provojmë të zvoglojmë mundësit për këtë. Të zvoglojmë maksimalisht mundësit për këtë. Ligjeri do të adresoj edhe këte nuk e thash edhe çështjet e ndërtimeve të cilat janë bërë në tokat në komasacion, që ligji aktual i ndalon plotësisht çdo lloj legalizimi, tokat në rujitje, tokat në parqet kombëtare, zonat e mbrojtura në përgjithësi në vend, por natyrisht prapë duke provuar me gjetë ekuilibrin ndërmjet interesit të qytetarëve dhe interesit të përgjithshëm. Me siguri se mund të ketë edhe asnjë raste, për arsye të ndryshme, unë kam pas edhe një bisedë me ministrin e diasporës, Mërgatës, me zotin Morati, dhe ai e ka ngritur shqetësimin, kontaktet që ka pas me shumë pjesëtarë të komunitetit tonë që jetojnë jashtë shtetit, të cilët kanë shpreh një farë mënyrë shqetësimi se nuk kanë qenë të informuar me kohë, ose nuk kanë pas mundësi që të ndërmarrin procedurat e duhura për legalizim. Do thotë mund të ketë edhe qytetarë të tillë që fare nuk kanë aplikuar, por ai numër është shumë i vogël krahasuar me ata që kanë bërë këtë.